بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد صمت Nu flasăm păr cu i takua zeqati. Nu păr vendeve ku mund të japëm zeqati. Lidhër me atë se ku i takua zeqati, vetë Allahu Gjeleshanuhu e ka caktu ma jetin kuranor të surës e të ube a jeti 60. Ku Allahu Gjeleshanuhu thotë إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها هذا دري من فونت برميدر اتو që kuptimi është zëqati i takon vetëm pra e ka përdor fjallën vetëm enkas për fukarat miskinët edhe ne tash Asta e ta bëjmë atë dalimin, që do të fukara dhe që është ta e miskin. Wal amilina alejha dhe për punëtorët që punojnë për tubimin e zeqatit. Wal muallafa kulubihim edhe atyre që u azbutim zemrat. Normal, për të gjithë to që i përmendim dhe të flasëm një nga një. Vetëm tash e përmendim a jetin kuranor, komentim normal, wa fi rriqab po ashtu edhe për lirimin e robërve wal gharimin për ata që kanë hinë borç të madh janë borç kanë borxhe wa fi sabilillah dhe në rrugë të Allahut edhe këtë do ta shpjegojmë wa ibn as-sabil po ashtu edhe për atë që kanë mbet në rrugë Faridatën min Allah, pra kjo është obligim nga Allahu Gjeleshanuhu. Pra, si që pam, Allahu Gjeleshanuhu i ka caktu vetë se ku i takon zeqati. Pra në një, tha, zeqati është për fukarat. Ta shohëm që ka thonë djetarët Çfarë definicioni japën për fjalën fukara, i varfër që ne mund të përkëthim, ama në atë kuptimin terminologjik, çka në kuptojmë me fjalën fukara. Me fjalën fukara kuptojmë të hanefitet, është thotë ai që ka më pak se nisabin. Nisab ku i thëshim? Atë shumën që me të cilën takon zeqat të apësh. A i ka ma pak se ajo. Me fjallë tjera, pra, a i ka një rok, ama nuk i del i darja. Nuk i del i darën, vëthën e shpi se në bojë. Muja muj nuk e bronë. Qaq, e ka për shëmbi e fjalla, mund, kjo mund të themi që shprehena, i ka një 200 euro për shëmë më rok, ha? Apo ndoshtë në pakës ma 250, edhe ka familje, fëmi ka tepër, me shkollime, me kjetë me qak, dhe më thana, e me 200 euro, pak problem, ha? Më thana, edhe pse, mund dale e ma, nëse ka pak ma tepër, fëmi, ai e ka pak si problem. E ku mbet për shembull nëse këtë shembull e morëm ne. Dhe se dikund për shembull që do 200 euro mund të jetoj si grof dikund. Amë në një standard bie fjala sikur të ne, ha? Pak është më problem se disa gjëra bëhen nevojë edhe pse te nuk i konsideron ato nevoja. Ti mund të thuash është luksus,
ama ajo është nevojë. Ose disa gjëra për shembull që janë nevojë këtu, mund dikun të jenë luks. E tash nuk mund të shbësh arsye krahasime. Nuk mund të thosh, e, pa e ka be figurifer, ka edhe të vogël edhe të madhë, që e më thonë. Se mu më kujtohet, para një 20 vjetëve, dhe më thonë, dikush të te, si mund t'ja bune, se figurifer nuk kishë si salli atëherë, gjithë nuk kushë, di? Edhe të te po mërë, i ka bli figurifer, po në atë ko, që tashmo konsiderohet figuriferi luksus, jo. Nevoje do mës doshme. E shefni, për shemë një mobil tash, një mobil, edhe pse mund t'jetoj shpat, ha? Ama ka zonë gati, gati, hemen, hemen, mund veje puna do më thonë që t'bohet nevoje do mës doshme. Se te mund është më e mbash, ha? Ama e tjetëri ka, e tjetëri ka dhe çdo kush punët i lidhen me atë. Dhe? Ose vetura, po si ti jam bepara ti unë, i vetur ka. Më këpëtan. Pra kretë shëqohet, në më thënë, qëfar standardi ka ati, edhe e kam brit atë një sabin. A, kina parasysh. Nëse nuk e kam brit, si ajo vetura konsiderohet nevoj, për vetur nuk i pët, ziqat. Në më thënë nevoj. E ditash mos më keç kuptoni, po i bie këto shembuj që se dukush për shembull mund ta kese ashtu punën që vetura sikur tani mjet për punë ka. Edhe mjet pune. Mjet pune. Si? Po është taksi për shembull. Taksi është, ai duhet patjetër vetura. Si thoni, ka taksist që së një mbraje. Atë vlerën e një sabit së një mbraje. Ku me dit a i fiton, dhe thona, një 200 euro, 250 euro. Shemë, mu të ka do një ma tepër. Varët për qytetin, varët ku është, edhe i kredë, mu të nuk. Ne flasëm do thonë, mos e mbraje atë një sabit. A ka për të një, si s'ka? Ka. Pra, në më thënë, ne nuk duhet të shqyqojmë qka ka ajë. Duhet të shqyqojmë më atë standart ne ku jetojmë, ajë a mund. Në më thënë, tjetoje edhe të mbrinja atë një samë. Nëse nuk mundet, a? Nuk mund të mbrinje, nuk, në më thënë, i dare, se i bëm vaki një samë ku i thonë, një më të modë duhet atë vlerët e këse. Se mund për shemëllë, ta shi, fiton një 300 euro, nuk, apo 400 euro, 500 euro, ama aj, ato një mot mot se një mbaje, se ka nevojat ndrysh me fmit, duhet libra, duhet qanta, duhet, më thë nevojat përdiqme. Pra, duhet them, se duhet të ndrym disa, në më thënë, kriterë që i kina në kokat tona, e, si bëhet bëhune t'i apë ati, zeqat, kura i ka ketë ose qartë. A je ka atë, a me e ka për nevoja. Pra ne Allah u zëshanu shlo, i ka pro di. Thëtë sadakaja, dhe më thënë zeqati, i takon fakirit, ati që është fukara, pra si pas terminologjis fukara ku i thonë, a i që ka, por nuk e mbron një sabin, ha? Nuk e mbron një sabin, ku i thonë nuk e mbron një sabit? E mund të kese edhe një shumën e një sabit, por motë-motë nuk e mbron. E ki parasish, se ka nevoje. Pra i duhet një figuri fershko në blina, i duhet, a i duhet thonë, ta i duket se a i edhi ka, ama në fakt, ketë ne, si cëllë për një vedim, shumë mërë edhim, edhi, se me sa njeri ju mund bëje fjallë me 200 euro, si thoni, mundet ka vetohet ashtë, në më tha. Pra, është problem me familje, ha? Me fëmi në shkollë, e ne, aj për shembol, ka përsije me 200 euro. është mujen, ha?
është e problem. Pra, kësa i thëkan, në më thënë, apo, ki definicion është për fukara. Pra, fëkir, si pas jurist dhe hënefit, do të thotë ai që nuk e ka, ka më pak se nisabi dhe nuk e mbrin në nisabi. Por me mbrin nisabi, në më thënë, a qëto paret, duhet, në më thënë, t'i ngjelin që e shumë, një motë motë, po atëherë. Edhe, kjo do më thënë, duhet të kina parasysh. Po atëherë ti takoje. Jo nëse i ka një herë në gjep, apo një muj, di muj, tre muj, katër muj, pes muj. Një motë motë. Jashta nevojat, nevojave esenciale që i ka të ushtimit, pijes, të rëshimeve. Më thënë, të mbrinje, a i një sabi, një motë motë, më thënë, mos bere ma poshtë. Pra, kjo është. Edhe pra ne këto djetarët e potencen, thot e, është person i cili ka banes. Po qoftë bile edhe banes të madhe ka, mund të kese banesën më të madhe se të ndën. Që të je, që prej zenginëve, prej shemon, atyre që të takon zeqati, po pse e ka atë banesën. Po ka familje, antarët familjes ma te për se te ka, bje fjalla. Ha? Ose i ka ngellë për prej prindit, për banesën nuk ka zeqat. Për banesën që jeton atë nuk ka zeqat. Për banesën e cila është për trekti, për të bot trekti mat, për të shrek për atë ka. A e kina parasysh. Se ne i nga mësu, do më thonë, të shofëm njërin të vdek, të i dalë shperti. Pa atër, qi. Jo ashtu. Ose, për shemëll, ka veglat punës plot. Ka për shemëll veglat punës, dhe kujë thonë, ka traktor. Ha? Ka traktor, po ka ne për brenu, ka ne për... No, dhe kiti ka ato, po mund t'i kese... Dhe më se te prëm të ashe, dhe se të thana, mund të kese, pa nuk e shtëm, nuk e shtëm atë që. Pra duhet të tregoj atë se duhet të ndrëm disa kriterë që i kina të më thonë në kokën tonë. Pra zeqati është për të bon njeri unë të pasur, edhe më kese nevoj për të shëru, në më thonë, atë qështjen financiare në shoqërinë islame. Ta shëroje. Jo ta shofësh të ajt për shdo vjet ta zgjatë e dorën. Pse ta zgjatë e dorën e? Do të më thonë, veprëm në atë mënirë që ta ngrejmë atë personin. Edhe në matë aj ta apë zeqatën vetë. Edhe të bëhët për atyre që ta ngrejnë e dikët tjetër. Ose thot ka libra. Libra ka me i bo, vlerën atë libra mundet 9.000 euro, 10.000 euro, ose 20.000 euro mund të kese vlerë librash. Plët, libra ka. Ama pse ka libra, po e djetar është, a? Apo student është. I duhur ato libra, ato janë vegël e profesionit të ti. Do më thonë, puna e ti e kërkon që ashtot, do më thonë, ti kese ato libra të e. Pra nuk shqyqohet, vlera, sa vler libra shka. Jo, e mundet për 20.000 euro, 30.000 euro të kese bibliotek. Vler, bibliotekën e ti të kese. Ose, thot, po qka është më rëndësi? Më rëndësi është se njeriu kur është në këtë statusin e fakir, pra do më thënë fukaranat, spjegimin që e bonëm dëri tash, do më thënë që nuk e ka një sabin, ma pak se një sabin, a? Qëka është më rëndësi? Thotë, ki nuk ka të drejt lipje. Ki është një kriter. Pra, ki person nuk ka drejt lipje. Po qëka? Ne duhet të kërkojmë atë personin, edhe t'i ndihmojmë edhe t'angrejmë.
Pse nuk ka drejtlipje, se ta zgjatish dorën është shumë rëndë në Islam. Dhe të regojmë se kush ka drejt ta zgjatit dorën, ma poshtë. Pra fukaraja, me këtë kuptimin, me këtë definicionin që e dham, a, dheri tash, nuk ka drejt ta zgjatit dorën. Apo të thotë njërzve e të mipnive. Jo. Pse zgjatit dorën, me këtë kriterin tjetër ku thotë Allahu Zeshanu, zeqalti u takon në ndy u el mesaki, miskin. Miskin, ku i thonë, është person i cili është nën atë, nuk ka në robë. Nuk ka edhe për nevojat elementare, nuk ka. E, ki person ka të drejt bile dhe të lipje, nëse e shetë zori. Nuk preferohet në Islam të lipish, po nëse te përshemol qatë miskinin e kije në shoqërin tënde, ha, edhe nuk i ndihmon, për Allahu Zeshanuhu kije përgjithsi, pse e kelon atë gjendje. Kije përgjithsi për Allahu Zeshanuhu, pse e kelon atë gjendje. Miskinin. A për fukaran, jo. Për fukaran, pse? A do të thënë atë elementaren, atë gjendë dhe esenciale gje ka, e ka. Do të thënë, mund të jetoje, ama ka probleme gjatë jetës, dhe pengesa, ama miskinin nuk ka buk të haje. Nuk ka që ka të quaj fëmijëve. A, si thoni, mund kesenin, nuk mund, po ka. E në shoqërin ton ka për të tilve. Ka. Do shta shumë të madhe jo, ama ka. Nëntre, atyre që u takon zeqatë janë vel amilina alejha. Edhe punëtorëve. Prej kësaj që ka në kuptojmë? Prej kësaj kuptojmë se zeqati të bëhet nga anë e shtetit islam. Do me thonë, shteti organizon njërës, cakton njërës punëtorë të vetë të cilët do të merren me tubimin e zeqatit. Prandaj djetarët i kanë danë këtë di grupe. Thotë pasurit të cilat duken, edhe ka mundësi që shtetit i kapje, ti dije, për ato shtetit është, më thanë, është që duhet të shkuje të famare, të fakërkoje, duha kërkoje atë. Por shemon delet, ashtu, kafshët, baktit, apo të hyrat për shemëll që hinë në për dyqanet, ha? Pa marë prasish për dyqani, e në përmet të hyrave, e din për shemëll shëti se sa pasuri ka e. Edhe hyrja dalja, në mund të më thonë caktohet ajo, parafërsisht të më thonë, dihet të më thonë, se ku është e puna. Pra, me fjallë tjera, çdo gjë që duket, shteti e të banat e mbledh. Pra, gjërat të cilat nuk duken, Allahu Xhaleshanu atë e kalon në kompetencat e vetë muslimanit. Në më dhënë, që ajë të jape, edhe borgje ka, njësoj, si kur atë tjetën të jape. Por, çka? Pasi që shtetin nuk ka të drejt, ti e mbreda në shpej për shemëll, të shofe se sa alton shemëll ka dikush, që i ka fsheh ato, atë ka përgjësi para Allahu Zeshanu. Ajo që nuk duket, pra, atë nuk e të banë. Nërsa gjërat që duken, që ka mundësi t'i kapje, në përmjet ligjit, në përmjet gjërave, dhe më thamë të ndryshme, ato dhe më thamë duhet, ti të bëje. Pra,
Ziceau Ticinca, sistem. Sistemul ăștia. Sistem ce îngreie economii. Sistem ce își puton nga varfăria, mă flasă për varfării. Nuk mundet më një shoqëri ku praktikohet zeqati të kese varfrim, ajo turp është e thuhet. Për çka? E ngre, standardin e ngre, zeqati. Ju e dini, mos i përmendim shumë herë gjërat, po ndo njëherë ka nevoj, më thanë në kohën Azit Omerit, Omer bin Abdulazizit, fale, nuk Omerit, Omer bin Abdulazizit, Umar bin Abdulazizi në pushtet ka ndet 2 vjet e disa muaj, 6 muaj pavarësisht. Për 2 vite e 6 muaj pavarësisht, ai mundi që nëpërmjet praktikimit të zeqatit, edhe gjërave të tjera normal, do të thonë, që ai ta shërojë problemin e skamjes. Mos kese skamje, o skamje. Po nuk kish ku t'i qoje parat e zeqatit. Nuk kish ku t'i qoje parat e zeqatit. Para me ndoni. E naj, atër dylte, cakton të njerës. Normal se nuk ka pas atër mjetet të informimit. Cakton të njerës të ecin në për rrugë, të nditën, edhe thrase, a ka nevoj dikush për ndihëm? A ka nevoj dikush për zeqat? A ka nevoj dikush të martohet? Me dalë të ashtë i thani. Së ndalësh, për kësa dire së ndalësh. Ashto? Për kësa dire së ndalësh. Pse? Për mos praktikimit të zeqatit. Mbarë është, turp është e shoqërinë islame, që një gjë e tillë të ekzistoje. Kjo pse ndodhe kështu? Vetëm prej asaj se nuk praktikohet zeqati. Se kur ta hapun zeqati, ta hapa e tjetër, e tjetër, e tjetër, e tjetër, si mundet të kese në zeqati? Nuk mundet. Nuk mund. Çka bën Omer bin Abdulazizi? Thot të nditën punëtorët e ti esnin rrugve edhe thirnin, as kush të supa e qipte. A më hiq, as kush. E në ki, të qka të bëj. Normal, në atë ko, aso kushtek, që të kushtek kanë që, Umar bin Abdulazizi, ndërton, si kur sot që janë përshemëll mes qyteteve, motele, që u thonë, motele dhe u dhe me, hane, mama, i thonë, hane. Ku udhëtari, udhëtari, ka të drejtë flenë 3 ditë, pa pagesë, nuk paguën natën, hiqë. Edhe ushqimin nuk e paguën, as fjeqe nuk e paguën, dhe mjetin me të cilën udhëton, edhe ajo e ka, nëse për shembull është deve, ha? Apo kalë, harxhimin që ta bëjë për 3 ditë atë, gratis, e ka, dhe kur të niset, përsëri ngarkohet, në më thonë, si kur tash për shemën, me qenë me kef, ha? Me rab, me vetur këshku, edhe të mbushin me benzin, rabën. Ke fjetë 3 ditë, pa pare, ke hongër, ke pej, edhe kur dalësh, veturën me benzin. Kjo nuk është muhabet, kjo është praktiku. Në më thënë, praktik ka qenë. Kur? Kohën e Umar bin Abdulazizit, e disa herët. Në më thënë, është e stërnipi i Hazrat Omerit. Në më thënë, me mija vite ka. E shifni? Kur praktikohet zeqati. Nuk flitet për skamja tërë. Nuk flitet standardi lartë. Allahu Zeshanu ka vu sistem të jetës, edhe i badet, edhe i kryin i badetin Allahu Zeshanu, edhe jeta është e lumëtur, jetë e lumëtur muslimani, banë atëherë.
shifni, pas të qka thotë Allahu Gjellewala e shifni, dhe më thënë si shkon, gradualisht. Pas të thotë, ku i takon? Pra u takon ative personave, si që përmendëm, u takon në tre persona që jetu bëjnë. Pra është i liqëm ai person. Shteti ka saktu, Islam. A dhe normale ka dhe edhe nëse nuk e hap dikush, nuk e hap edhe policinë ka. Shem. Po von ka inspektor është për shemb. Pra pas kësaj, thot nën katër dhe zeqati e shifni. Zeqati, pse? Se duke praktiku zeqati në veç ma fukarologi zhduket. Ta shka mbrejme një shkall matë naltë. Thot, u el mu elefet i kulu. Zeqati u takon edhe atyre që u azbutim zembrat dhe islamit. Qofshe dhe qafira. E kini parasish. Në më thënë dhe jo besimtarve. Si. Thot në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ketë. U elbu ellefe kulube, dhe më thënë për të muazbut zemrat, indante, apo djetarët indante në tre grupe. Një grupë, thët, është u jepë ndihëm, zeqat, për shfar që të bëhen muslimat. Të pranoj islami. Pra, ju e dini, njëni ka shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka thonë njepëm. Muhammed alaihi wasallam, a disa i ka thonë? I ka thonë, atë sa e është habit. Si me thonë tash, për shemë ne, i ka thonë 300-400, 500 dele. Ha? Me thonë një pasëri shumë të madhe. A na i shkonë, të fisi i vetë, thotë, e, shkonit e Muhammedi pranonja islamin, sa e ipte, ale nuk e matte sa ipte. Po pse ka thonë? Praktikimi zeqatit. A e kina parasysh. Pra, thot, e ipte, për e mere sradosëm, apo djetarët e ndojnë, thot, për ta pranu islamin. Njëni e pranon, pastaj edhe tjerët e pranojnë. Një grup tjetër thot, janë musliman ama si lisht, muslimanat dobë. Edhe, unë ndihmohet, normal, ju e kini parasysh, se ekonomia e lunat rolin e vetë, ha? Pasuria e lun rolin e vetë. E lun, dush nuk dush. Edhe prandaj, shpesh po e përmendi këtë hadithin e Muhammedit e Sram, është pa kësi dobë të mu, vlen të përmendi, thot, ka dhe fakru e njekun e kufra. Gati është që fukaralku të qoj edhe në kufër, të jetë kufër, mos besim. Pse? Po, thona, hakatish s'ka, hakëndi s'ka, hakëndi s'ka, anë, më thonë, vend puna që të biesh në gjëjat të cilat nuk bën. Ha? Nuk bën. Sprovohash edhe qka bën, shkon punon me haram. Tash nuk du. Shritëm në atë, po e kini parasysh. Forma, të bën prej ative trahtarve në Allahu të resham, në islamit. Shkon dikut punësh ku bësh trahtar i islamit. Ate e konsidera se unë komponau, konfitau. Po bile e, po hajrë bëvë bëna i ka qenë sajtë neve, thonë.
A e bërë në mundën e kufrët boje. Ja, spjegimi i hadithit, kja del fakru e njekun e kufra. Pra ndaj, Muhammed sallallahu alaihi wasallam u ka dhonë, në më thonë ative që kanë pas ma dobet, se finansa e bëndë vetën, thotë dhe një grup tjetër, u jepët për të largu sherrin e tyne ndaj islamit, ndaj muslimanve. Për shembull, komandirit, ha? Kohërat e komunizmit, kur ka qenë atëherë për shembull, edhe i jepet që të zbutjat situatën, ju e dinin kohën e komunizmit, çfarë vështërsira kina pas. Ha? Ose në Shqipëri, themi ma mërë, ma e përshtashme, nuk te se kjo ma e përshtashme. Edhe, si kur musliman të ishin kohën, si thore, nuk e ndronë politikën e. E ndronë më njerë politikën. E ndronë. Më njerë e ndronë politikën. Ja. E shifëni, kretë këto i parashe islami. Islami i parashe ma jetë kuranuar. Wal muallafat i kulubi. Pra, ja e potencion, djetarët dhe mëse, se wa un e kanu muslimine au gheru muslimin. Qofshin musliman apo jo musliman atyne, që do t'i apësh, që vazbutën zemrën. Pra daj, këtu ka, mes disa njerëzve, një farë dyleme, gjëja se në kohën, gjëja se kjo është kjo pjesë, më thënë, el-muallafe kulubuhum, është shfuqizu. Po e vërtetë është se nuk është shfuqizu. Këtë shfuqizim dikush e thotë me atë se në kohën e Hazreti Omerit, Hazreti Omeri e pahandal, nuk u pahadhon këtive për zbutjen e zemrës. Djetarët si përgjigjen, thëtë nuk ka dhonë se nuk ka pas nevoj atër. Islami ka konë ngritur në pozit në altë. A ndërsa ka në rastet kur islami është e përshemër të muslimon të ndë një gjengje të palak mushme atë, i duhet pa tjetër, thotë. Pra, thot, nuk vlen vetëm ajo se Hazreti Omeri nuk e pa praktiku, edhe të themi se është shfuqizu kjo, jo. Po çka? Hazreti Omeri më të vërtet si ka praktiku, se nuk ka pas nevoj. Pra ndaj edhe Ibn Arabiu, Kadhi Ibn Arabi, thot, Alladhi indi ennehu in qawija l'islamu zalu, wa in uhtijë lehum u atu sehmahum. Thot, ajo që është si pas mëndimit tim, edhe normal dhe më thonë, si pas mëndimit të djetarve, se nëse islami forcohet dhe nuk ka nevoj të ipët atyve, nuk ipët. Që s'ka nevoj. Ama nëse është gjendja, më thonë, ndryshe, atër normal ipët. Edhe e kanë, do më thënë, një drejtë e tilë është. Si, thotë një lojë si që jepë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë e kina, do më thënë, shembull në këtë. Ti autori këtu thotë në kohën bashkohore tonën, sot thotë, a pak ka nevojë për t'u azbut zemrat, pa dhe atin e muslimonve, muslimon munafik, thotë muslimon e munafiko. Më të tregoj, në Siri i ka nevoj, që me si shtetë, ka nevoj. Ka ndodhë, për shumë të një qitetë, për shumë të një shefi policisë, katili mafë, katili mafë. Që kështë bëjsh, për shumë, hasret, hi ishte ajsh. Të marrësh, bje fjalla, si të mësë të hujt, që i di se ka shku të mësoj për islam atje, ka shku,
edhe të shkon të marrësh për shembull i ka me vend qendrim, të çullon në si. Edhe ai muslimani shkon kur do të vënë këta te çe. Edhe nëse nuk e bën ai normal. Ja. Edhe ka musliman që në Siri e praktikojnë këtë. Edhe nuk dit, nuk do të hitë ashtë në bisedet më nësa, me praktikojnë, praktikojnë. Pra, ose të forcojsh në Islam, të kuptoj e se Islami i ndihmoj ka njeriut, nuk e linë ka loq. Aha, nuk e linë loq njeriut, në baltë. Si thoni, me ardhë për shemëll me pas mundësi që të ndihmohen njerëzit në këtë formë, si thoni. A ndryshon gjendje muslimonve në të tofë? Risa ndryshon. Më njerë, se ekonomia është e basë e jetës e njeriut. Është një gjo që e do mos doshme. Ose për me fitu, njerës ka vetja, duhet të aprovohet një ligjë. Të tjere gjën shumicë, si mbas atyve ligjeve që i bëjnë ato, që i caktojnë ato, edhe ajtë mundan, ha? Qka? E kini parasysh. I jepët aty shefit, aty që është në krye që e caktojnë atë punë. Edhe fiton votat, ma shkurt kështë të vëthe. Po thoni fiton. Pra, ose sherrin e tyne, të keqin e tyne, ndaj da vetit, ta hekësh, ta largësh, ta menjanojsh. Dure të shkojmë për shemëll, më filon qyteti, në Greqi, për shemëll, të themi, së në shkojsh, thotë të terrorist, nuk di shka, shka bon këto, nuk di, dhe, ta bon. Normal, e në kjo ka rendë se si bon, si praktikohet. E kryesore, lejohet, anë se është pabesimtare atje. E dini se më u praktiku në gjendje e muslimanve, për shembull, para, është ka ndryshu pak, ama shumë pak përsëri ka ndryshu. Në Greqi. Ne kurin akon, para mbare, tur pashtona se kurin akon, se shumë herët kina akon, edhe ma, si me po bije ma, kina arru ma. Kina akon na, mund të thosh, më thonë, pa i ka 15 vjetë duhet i kese, do është të parafërsisht. Shumë më thonë për ta po gjengjene muslimonve. Po, situatë e mjerushme. Paramendo, muslimoni atje nuk kishtë drejt atëherë, edhe tash ju më interesu, pak është përmisu gjenja, pak. Gjoja se me këtë demokracia, këtë që ata mo. Për sëri, gjenja e mjerushme është. Atëherë nuk kishin të drejt, paramendo, nëse prishet shpija nuk ka drejt të ndërtoje. Nuk ka drejt të ndërtoj, leje nuk i jetë, nëse o muslimon, kuptohet. Pse? Që të shkojnë në Turqi. Po i shtohet familja, e duhet ndryshe, duhet ndërtoje një shpej tjetër, apo të zmadhoje. Ja, thasë. Kina hinë në mesin e muslimonve, regojshin, thot ne detyrohemi, kete kom, kështë të më thënë, drejt për s'drejt i kështë, jo me muhabet, vetë që nga të regojshin ato. Detirohemi që mbrenda një dit, ma shumë dy dit, do më thënë, qëtonën, nëjësim të të pi, qëtonën në bazë dite, e të hanën gati është një shpi me di dhoma në me një koridor. A u besohat?
se dela nuk punojnë, për shembull, në ato shtetit. Edhe thotë, ne e shvizim, qashtu, qashtu e thotë i ndryqin. Edhe shkum, në Komotini, në disa qytete, qera, në disa fshat në shkum, thonë asi ku kalisese, kështu do të thamë, në artë. Ska së në shifshe, shpi, e re. Shpi e re, ska, e vjetër. Ose, qashtu do të thamë, për një natë, për një ditë gjysmë apo për ditë që e ka ndërtuar. Kjo frekë frekë, në shpejtësi. Di dhoma. Edhe hin. Kur vjen ato e ku u bë kjo gjë para ditë ditëve s'ke? Thotë nuk e di çe këto është. Para mendoni vetëm miftiu e kishte shpejnë e re. Miftiu shpejnë e re, bile ne kur shkum e ndërtonte. Në apretin miftia i mejrë ishte, po së të regonë të nëjë për gjendjen e mjerushme të muslimonve, që ashtë të dhe muslimoni nuk ishte drejt të mare leje vëzitje. Kalëzëshë në të të shumë drejt. Në më thonë, kur do më ndalen, me traktor kur dalë, për shumë, më thonë, më ndalen, që se ki, më banë, më tretanë, më banë, probleme. Më folim për vetur. Nuk ish drejt. Gjitha këto shtypjet për shfar që shpërngulet talone vendi. Talone. Por, elhamdullat, thot ne, thot me gjithë to mundime ne mundohena që të rejmë këto edhe të punojmë. Edhe të ambjellin të muslimonve bive ton dhe bijave ton e islami. Edhe nuk lejojmë ne që të regon të e, kështë ndodhë një farë që të martohen për shemëll dhe një muslimone me dhe një pashka grek. Asesi, njëherë pa ndodhë një, dheri të e kanë zonë për ishuj, kanë ditë ku me ditë shumë larkë, dheri të e kanë, nuk e kanë lanë. Nuk se lejojmë një gjotë tjilë, muslimonë e kanë. E para me ndoni, si kur praktikuhej kjo që e themi, u elmur allefe kullu u komë. A ndronë situata? Normal se ndronë. Ndronë situata. Pra, po ashtu, kjo autori thot, kjo mund për të përfshihet, thot, edhe në ndihma të jepën disa shteteve, jo muslimane, që të ndrojnë qëndrimin e tyre ndaj muslimanve. Danimarkës, që tash në kur flasëm, thona, e, mbale, pse ne katastrofë, gjengjën tonë e kina, ajo, gjendje në kartë. Edhe pse me qatë bojkotimin që va kanë bo muslimant, a besoni se edhe Danimarka tash, si thoni, para ditër 5-6 viteve a ma tepër se 6-7 vjetë, s'ka pas nuk është ndëgju krizë ekonomike atje. Unë i kom familjen e tje tash tonë ka krizë ekonomike edhe atje. Me bojkotin që va kanë bo muslimant, që dikush talë, thëtë, abe ne, gjë mund të bëjmë. Qëka mund të bëjmë ne, se nuk di blinë për shemëll gjathin e tine. Si, qëka mund të bëjsh? Shumë mund të bëjsh. Nuk i na pak ne. Pra të jepet, thëtë ndihem, shteteve tjera, për të ndru qëndrimin e tine dhe muslimanve. Për të liru musliman që jetojnë të lirë. Të lirë. Në Greqi, ha? Ala, Greqi, pak, thashe, përmenda, shumë pak situata është përmisur. Ose, thot, të ndihmohen disa, për shembull, institucioneve, apo shoqatave, në mënyrë që
më thonë të bëhën nxitje në pranimin e islamit, ose të blehen lapsat e kokave. Kokat të blehen, ju e dini. Kokat. Në më thonë djetarët, figurat, të blehen, figurat, me cilën, wel muallafa kull. Më thonë, këto përfshinjët, të kjo, atë që ka potencu Allahu Xhaleshanuhu. Normal për çfarë? Që të mbrojnë islamin, edhe të jenë kundër atyre që bëjnë iftira islamit, edhe të ngjashme. Pra, që mos e zgjatim, inshallah, do thëmë do t'i vazhdojmë pikat tjera në mësimin e ashëm, për sot dhe mjaftohëna me kaqë, alhamdulillah.